Para se mund të cilësohet dështimi diplomacisë Albin Kurtit, unë do të thosha se shkaktari elementar pse kemi një ngjecje në njohjet të mututjeshme nga shtetet tjera, sepse aktualisht njihet nga 116 vendet të AKB-s, është pikrisht degradimi i dialogut Dialog. i filluar në vitin 2011 në skajnë ekstrem në vitin 2018, kur në sipërfaqe doli varianti i shkëmbimit, i ashtu quajtur shkëmbimit territorit që Vučić e quante razgraniqenje e që përkthimin Shqipi bie, ripërkufizimi i kufirit jo Shqipëri, Serbi Kosovë, po Shqiptaro-Serbë, sepse ai nuk pranon ekzistencën e shtetit e Republikës së Kosovës. Nuk do të harrojmë që në preambulën e Kushtetutës së Republikës së Serbisë, Kosova tutje trajtohet si pjesë përbërëse e Serbisë. Madje jo vetëm në preambul, por edhe në pjesën substanciale të Kushtetutës. Ndërkaq, dialogu i filluar në vitin 2011, sipas rezolutës së OKB-s që angazhonte BE-n që të lehtësoj dialogun teknik për normalizim, si që tha edhe zonja Zhulali, të raporteve mes dy shteteve, degradoi në nënullheqjen e Eshtonit dhe sidomos në nënullheqjen e Mogherinit në një qasje krejtësisht tjetër, asimetrike, do të thoja unë, sepse e shndroi Republikën e Kosovës një palë jo të barabartë me Republikën e Serbisë. Dhe vetë kuptua një pjesë e madhe shteteve që nuk e kishin njohur Republikën e Kosovës dhe që kishin hezitime, prisnin pastaj sepse kishin marrë edhe sinjale nga Beogradi që le të presin përfundimin e dialogut. Kjo është arsyeja reale, nuk ka të bëjë me diplomacinë e këtyre 3 viteve të fundit, as qeverisë para Kurtit e as të qeverisë së Kurtit. Çështja e Izraelit është e një karakteri krejtësisht tjetër sepse kishim të bënim me një diplomaci atipike të Shtetet Bashkuara të Amerikës në kohën e Trumpit, ndërkaq përfitimi vetëm i asaj marrëveshje për Republikën e Kosovës ishte pikrisht kjo njohje nga Izraeli, edhe ajo ishte me një kusht jashtëzakonshëm, është e vërteta, por Republika e Kosovës e përfili, sepse ishte Gjithsesi, në duhet të interesin ndryshojë tonë. strategji diplomacia kosovare, zoti Ramabaja, për sa i përket njohjeve? Unë mendoj se po, duhet të ndryshoj, por tashmë jemi në një situatë kur, si që potencoj edhe Egro, kemi të bëjmë me një përplasje gjeopolitike të perëndimit me lindjen dhe një impenjim të jashtëzakonshëm të Shteteve të Bashkuara rreth Ballkanit Perëndimor dhe përpjekjeve imanente për shkputjen e ndikimit rus në Serbi. Ç'është e vërteta edhe këtë presion ndaj diplomacisë shqiptare, po mendoj të ndaj kryeministrit Kurti, unë e shoh më tepër si rezultati i këtij impenjimi dhe kësaj përpjekje, do të thosha unë, jo realiste të diplomacisë perëndimore në raportet Serbi-Rusi, sepse po i rikthehemi epokës së realizmit në marrëdhëniet ndërkombëtare të Kissingerit, por diplomatët e rinj perëndimor duket se nuk e njohin historinë politike as të Serbisë dhe as të raporteve serbo-ruse. Serbia vazhdimisht që prej themelimit të saj ka vepruar si thuash, në dy karriga, në rrafshin ushtarak dhe shpirtëror ka ngelur vazhdimisht e lidhur me Rusinë. 80% e oficerëve të armatës së Jugosllavisë kanë qenë kryesisht prorus, ndërkaq në rrafshin diplomatik ka qenë me perëndimin. Aktualisht po përjetojmë gati thjesht po të njëjtën skenë. Kështu që diplomacia e Kosovës tashmë gati thjesht ndodhet para një akti që siç do të thoshin njohësit e diplomacisë bullduzher të presin rezultatet që jep ky dialog i ripozicionuar, i ristrukturuar që pritet të filloj, po mendoj unë, tek tash në mirë fillin më 27 shkurt në takimin e pritshëm në Bruksel që u paralajmërua dje, sot në fakt.